Për shëndetit të dashëm një dhe mi kesha, ja kur i takuam për sëri për një mësim të ri të gjuhës italiane. Në qofë se je për herë të parë që i shikon videot e mia, pra ke kaluar, ndaluar gabimisht dhe ndosha kërkoja diçka për gjuhën italiane, ke mbërritur te kanali i dur, sepse në këtë kanal unë shpjegoj gjuhën italiane, pra e kam filluar që nga fillimi e deri tani te që jemi te videoja 119. Pra, në qofë se nuk do të humbësh në një video të gjuhës italiane, të ftoj të bësh iskriviti, pra të në shkruaj të pajtosh të kanali im, pra ku mund të pajtosh, pra si mund të registrosh të kanali im, është ai butoni i kuq që shkruat iskriviti, pra mjafton të shtypësh atë dhe registrosh të kanali. Ose mund të kesh në anglisht subscribe, pra subscribe ose që lexohet ndryshe subscribe. Në regull, okay, tani le të vazhdojmë në mësimin e ditës. Besoj se do jetë një mësim shumë, shumë i vlefshëm për të gjithë ata që duan të punojnë në call center. Doja të thoja që këtë eksperiencën e call centerit e kam bërë dhe vetë për 2 vjetë dhe personalisht mendoj se ka qenë një nga, do më thonë, 2 vitet për mua i mendoj si vitet të humbura. Pra, në qoftë se dikush kërkon një këshill prej meje, këshilla ime është që të punosh sa më të jetë më pak e mundur në call center. Sepse mendoj se më mirë të punosh në diçka që ke dëshirë dhe jo në një diçka që je detyruar ta bësh sepse ke nevojë për lekë. Pra, mund të punosh 1, 2, 3 vjet, mbledh ato lekët që dëshiron dhe mund të bësh diçka tënde. Ky është mendimi im. Ne, duke parë që shumë njerëz punojnë në Shqipëri në call center, mendova që të ndihmoj të bëj një skript. Skrip do të thonë çfarë flasin ata te call centeri, si paraqiten dhe si do të thonë si kumajnë në telefon, si prezantohen. Kjo është fjala e saktë. Pra, skrip per call center. Fillon pra para se të marrësh në telefon, i bie numrat e këto gjërat me radhë, kush di që ka punuar se do punojë në call center, punohet me kufjet e veshit edhe merr numrat në telefon dhe ka gjithë ato fushata. Mund të kesh fushata që do bësh ca oferta, ti shesh dikujt një ofertë telefonike, do shesh verë, do shesh ujë, krem, pa çdo lloj gjëje që bëhet nëpërmjet telefonit. Pra vin kompani italiane nga Italia, hapin një call center, pra disa kompjutera me kufjet e veshit që flasin njerëzit. Edhe njerëzit flasin nga Shqipëria, po thonë sikur flasin nga Italia. Po tani është ditur, është bërë, do më thonë se kam bërë dhe emision lejene, që dhjetë që flasin nga Shqipëria, ose nga Tunizia, ose në një vënd tjetër ku kanë shkuar italianët. Po mos të zgjatemi shumë dhe le të fillojmë. Pra, fillojmë, i bim zile së telefonit dhe themi, pra, tu është neve që flasim. Kurse klienti, për çfarë kemi marrë klientin? Këtu ka marrë një dialog që është, rezultati është pozitiv në fundë. Pra, buongiorno signore. Tani do filloj, nuk do ndërpritem më. Cliente, buongiorno. Pra, dai tjetër na përgjigjet buongiorno. Dhe ti fillon tani prezantimin. La chiamo da sondaggio online. Pra, po ju marr nga shoqëria sondaggio online. To sondaggio online kam shpikur nga mendja, nuk ose ekziston në ndonjë vend. E stiamo facendo un sondaggio sulla mafia. Pra, ju marr nga kjo ndërmarrje, pra, nga ky sondaggio online, dhe jemi duke bërë një sondazh mbi mafien. A 5 minuti per fare questo sondaggio? A keni 5 minuta per ta bërë këtë sondazh? Ai tjetri është i lirë, pa klienti është i lirë dhe thotë: "Sì, comincia pure." Po, vazhdoni. Siç e shikoni, kam non vizuar, pra, do themi la chiamo, nuk do të themi ti chiamo, sepse është para edukat themi ti chiamo. La chiamo, pra, me mirësjellje. Dhe stiamo facendo dhe fillon e shpjegon për çfarë duke bërë. Pra, tu ka marrë një që bëhet fjalë për sondazhet, po mund të jetë siç e thamë më përpara, mund të jenë shumë gjëra të tjera përveç sondazheve. Tani fillon këtu fail sondazhet dhe fillon bën pyetjet e sondazhit. E mbasi keni mbaruar, i thua ti: "La ringrazio moltissimo, signore, per il tempo che mi ha dedicato. Le auguro una buona giornata. Arrivederla." Pra, ti tani e falenderon, sepse ai të dha mundësin të bëhe sondajin, dhe i thua të falemderit shumë zotri për të kohën që më keni dedikua, ju uroj një ditë të mbarë, miru pafshim. Dhe i përkëthit, miru pafshim. Pra, kjo ishte risposta pozitiva, kura i tjeti të lë të flasë, o të lë të bëhe sondajin. Në regull, sepse kushe di që punon në call center, ose do të punon në call center, nuk është ka qele sa bëra unë këtë sondajin këtu, sa bëra unë këtë prezentimin këtu, sepse ka dhe njerë që ta mbyllin telefonin në ftyrë, dhe ajde bindi, dhe ajde foli, dhe ajde bë ofertën, dhe ajde bë gjërat e tjera që kërkon supervizori. Në regull, tani do të shohim një plan, një skript ku është përgjigja negative.
përgjigja negative. Edhe i thua tu, buongiorno signora, edhe thot ajo, buongiorno. Edhe thot punojësi, pra punojësi call center, mi chiamo Roberto e la chiama de Tricolore Onlus. Pra, jam Roberto dhe po marrë nga Tricolore Onlus. Onlus, po ta dini që në Itali janë organizatat bamirëse. Onlus. Dhe këtë fjalë trikolore kam shpikuru, no? Nuk ka ndonjë gjë të vërtetë. Stiamo facendo la raccolta di fondi per gli anziani dhe jemi duke bërë një mbledhje fondesh për pleqt. Ose për pleqt ose per gli terremotati, ose për ata që kanë pësuar tërmete, pra si të ndodhen në Itali. Dhe italianët, kur ndodhin këto gjëra tërmete e kështu, mbledhin fonde nëpërmjet telefonit dhe njerëzit japin lekë që të ndihmojnë të tjerët. Pra mund të jetë një për liancian ose për këto që kanë pësuar tërmet ose ndonjë gjë tjetër, ëh, nuk doja vetëm këto që them unë, mos i merrni për bazë vetëm këto që them unë, ka dhe gjëra të tjera. Pra, pas eremo nella vostra zona venerdì, do të kalojmë në zonën tuaj të premten. Possiamo passare anche da lei per un piccolo contributo da parte sua? Pra, mund të kalojmë edhe nga ty zonë pra këtë shtëpia jote për të na dhënë një kontribut të vogël. Edhe kjo thot, a, mi dispiace, venerdì non ci sono purtroppo. A, mi vjen keq, po të premte nuk jam për fat keq. Sarà per la prossima volta che passerete. Pra, do tjetë për në tjetër që do të kaloni. Edhe ti i thua, ok, signora, la ringrazio moltissimo. Po, falim deri zonju, falenderoj shumë. Arrivederla, arrivederla, këtë e dim. Shprehje të tjera që mund të thonë, o mund të thonë, non ho tempo, pra s'kam kohë dhe ta mbyll. E ti prapë se prapë do ta falenderoj, duke i thonë këto gjërat këtu. Edhe mund të thonë, edhe mund të jenë shumë agresiv, thonë, non richiama più, pra mos na merë më në telefon. Në regull? Në qoftë se të thonë, non ho tempo, ti mund të thuash, ok, la posso richiamare, pra mund të rimarrë ndonjëherë tjetër, ose si, ose no, varet si tjetë përgjigja. Edhe mbyll telefonin, salve, salve, arrivederci, arrivederci. Këto ishin ato skripte që kisha mbledhur, sepse ma kishin bërë pyetje tek Facebooku se si mund të bëjmë skripte, sepse dhe mendova që është një mësim i rëndësishëm dhe i nevojshëm, sepse di që shumë veta në Shqipëri punojnë për call center. Shpresoj që t'ju ndihmova me këtë video, në qoftë se ju pëlqeu jepini një like, shpërndajeni, bëni koment aty ku nuk kuptoni dhe mos harroni se duhet ta marrim kanalin gjithmonë aktiv. Faleminderit dhe mirëdëgjofshim.